Kreu i Lëvizjes Socialiste Brenda Grim Ilir Meta ka marrë pafajësinë për akuzat për korrupsion. Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë shpalli ish zëvendës kryeministrin. Një herë është ministrin e jashtëm Ilir Meta të pafajshëm për akuzën e ngritur nga prokuroria për korrupsion ndaj zyrtarëve të lartë, pasi fakti nuk provohej se ekziston. Vendimi që u shpall 2 orë me vonesë është marrë 5-0 dhe vetëm Ardian Dvorani ka patur një mendim paralel me pjesën tjetër të gjyqtarëve. Vendimi është pritur me duart rokitje në sallën e gjyqit. Dhe po e njëjtë atmosferë festive ka qenë edhe në selinë e LSI-s, ku Ilir Meta së bashku me bashkëpunëtorët e tij priste verdiktin e gjykatës. Vetë kreu i LSI-s Meta ka vlerësuar vendimin e kolegjit penal duke deklaruar se tashmë drejtësia u vendos. Është e vërtet se Ilir Meta, familja e tij, por edhe LSI-a, dhe shumë dashamirës, gjatë ti viti kam patur jo pak shqetsime. Të vendosur në një trysni, të organizuar dhe të orkestruar nga krimi organizuar. Me ida të, kjo ishte një sakrificë që javlente, pavarësisht nga zvarritjet pa fund të këtij procesi. Sepse kjo ishte i sakrificë e Ilir Metës, po edhe të gjithë juve, për një standard të ri dhe për një moral të ri në politikën shqiptare. Procesin e kreut të LSI-s Ilir Meta nisi një vit më parë, kur në 11 janar u publikua një video përgjimi ku aludoi për një aferë korruptive. Dy ditë më vonë, Meta ta doreqen nga posti zëvendës kryeministrit dhe ministrit ekonomisë, ndërkohë që parlamenti i hoqi imunitetin. Në datën 6 janar, prokuroria kërkoi shpalljen fajtor të Ilir Metës për akuzën e korrupsionit dhe dënimin e tij, me 2 vjet burg dhe 1 milion lek gjop.